Komisioni i Ankimeve dhe Sanksioneve rrëzon kërkesën e opozitës për të përsëritur zgjedhjet në qarkun e Gjirokastrës. Me shumicë votash, me vota kundër të antarëve Lidhjo Brau dhe Elis Qefa, vendosi rrëzimin e kërkesës ankimore. Vendimi ka su bazua edhe në argumentimin e bërë nga nën komisioneri Alba Pelinku për të dhënat e kryqëzuara, e cila tha se shumë prej dyshimeve për votim të dyfisht mund t'i përkas ndërhyrjes së njerëzve të administratës zgjedhore në ndim të votuesit. Një nga skenarët mund t'i ai ku shenja unike e përdorur për në shkrimin e zgjedhjes nga ty apo më shumë zgjedhës ka qenë e operatorit. Bëhet fjalë për persona të cilët i përkasin administratës zgjedhore, që do të thotë ose komisioner të qendrës votimit ose operatori pasi në mënyrë të tillë u konfigurua dhe pajicja për të mundësuar votimin e antarëve të komisionit dhe të operatorëve të cilët nuk i takonin, pra nuk ishin pjesë e listës së zgjedhjeve të asaj qendre votimi ku ata ishin emëruar si komisioner. Duke e konsideruar vendimin e KAS të ndikuar politikisht, përfaqësuesit e opozitës deklaruan se do të avijojnë betejën për Gjirokastrën në organin më të lartë të shqyrtimit të ankimimeve, Kolegjin Zgjedhor. Është një vendim në këndvështrimin tonë i kundërligjshëm dhe si i tillë do të ankimohet menjëherë në Kolegjin Zgjedhor. Nuk kuptojmë vendimarrjen e KAS të tre antarëve të KAS, të cilët me nën urdhra politik kanë marrë një vendimarrje në shkelje totale të ligjit. Seanca e kësaj të mërkurë nuk kaloi as pa përplasje mes antarëve të KAS dhe përfaqësuesve të subjekteve politike. Na ata kanë vendin në burg, nuk kanë për këtë. Zonë sa nuk na intereson. Tuaj janë për burg dhe jo për administrim. E do të çojë prokuroria në burg, nuk do të çojë QQZ-ja, por çojë ju në burg. Zoti Rusmali, ne nuk jemi as prokurori, nuk je po jo se po bëni poeziku. Nuk jemi as prokurori, as gjykat që të vërsojmë anën subjektive të duhet komisionerve. Ndërkohë në tryezën e Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve, po shqyrtohet edhe kërkesa e PD-LSI për shpalljen të pavlefshëm të rezultatit zgjedhor në qarkun e Vlorës dhe qarkun e Beratit, ku LSI kërkon edhe rinumrim për shkak se nga mandati i parë e ndajnë vetëm 77 vota.